se, si kur vetëm njeri nga ju këtu në sal, ti ishte njeri i ndershëm edhe i drejt, atëherë dhe ligje do binde për dhe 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 bëjtë sa të farime. Dhe fundit fare, pas monodramës së suksesshme Apologjia e Sokratit, e cila fitoi shumë çmime ndërkombëtare, aktori i shquar shqiptar Mirushka Bashi para publikut të Kosovës shfaqi monodramën Zoti Ibrahim dhe Lulet e Kuranit, e autorit Erik Emanuel Schmidt, e cila u shfaq në Gjakovë dhe Prishtinë si një realizim i mrekullueshëm i këtij aktori. Këndonte, qeshte, o sot i prejim, e po të pakëtër, në të regon sekreti. Po të shfarë për një që jeni vazhdim i shuqeshëm, formë, i gëzuar. Po të shfarë sekreti të të regoj o mo, qarë sekreti. Monodrama është një himni mirësis, harmonis dhe dashuris. Mirushka Bashi ka realizuar rreth 100 role në teatr dhe 30 role në film. Është nderuar me tituj artisti merituar dhe mjeshtër i madh i skenës. Njeriu e kalon kohën vetëm në dy vende, o në shtrat ose në këpucë. Nuk kam para për t'i blerë, sot i prime, po po në madhë, por në moja, do t'i bëjë u punatë dhe më barovit. Po të shparë njëherë, garancia veprës është shkrytur në një krenari e letrave jo vetëm franceze, po krenari europiane. Erik Emanuel Schmidt është pasus i vlerave më të larta letrare të kombit franceze. Dhe kur themi të kombit franceze, pasaj kemi parasysh, që themi noshta të arritjeve botërore të mendjes njeriut në pikpamjen e shkrimit, sepse korifejt e letrave botërore e kanë pasur vendbanimin e tyre ose kultivimin e tyre në Paris edhe në Francë. Erik Emanuel Schmidt është filosof, është dramaturg, është letrar, njëkohësisht është analist, kryesisht i kulturave të ndryshme fetare. Dhe tashmë vepra e tij është e njohur botërisht, për fat kanë filluar të përkthehet, edhe pse në moshë relativisht të re, është rreth moshës 54 vjeç, i datë lindjes 1960. Dhe Zoti Ibrahim dhe Lulet e Kuranit, edhe pse nuk është vepra më e vlerë e tij, është vepra më popullore. Do më thënë, është vënë nga Broadway-ja Amerikës dhe deri në Japoni. Më duket që teatri Ankarash ka qenë të parë tje ka vënë, në Israel luhet një natë nga një trup palestineze, një natë nga një trup hebreje, Franca dhe Gjermania në disa dhjetëra teatro, nësa franceset e kanë gjiruar dhe film, ku rolin Ibrahimit e luan Omar Sharif dhe është nderuar me çmimin e paqes nga organizata Kombe të Bashkuame pikërisht për këtë rol. Do të thënë kishte ishte goxha e kompleksuar, nuk e di nëse ka qenë fakti, por titulli i ka këtu do të kërkoj ndjes, është një hamendësie ime. Por dua të them që mas këtij titulli fshihet jo vetëm një pen artistike shumë e madhe, po edhe mesazhe shumë aktual dhe shumë të mirë përgjitura, si shtë thash. Me dy fjallën do të përkufizonja. Zote Ibrahim dhe Lulet e Kuranit është një himn, jasë zakoni, maloshtor, i mirësis, i harmonis dhe i dashuris njërzore. Se Zotin Ibrahim që të gjithë e madhe për njëri shumë të mëshur, kjo ishe kretë natyrshme, se pak të në për 27 vjetëve, a ishte i vetëmi Arab në rrugën e qifutve. Por mua me siguri nga që fliste pak dhe buskeshte shumë, ose me siguri se ndryshe nga vdektarët të tjerë, e veçanërisht vdektarëve parizien që së rrinë të pratë të një vandë, Zoti Ibrahim rrinë të ngullu në dykjanin e ti si një fidan i mbirë. Do më thënë gjithë ditën e ditës që shërbente plot dhe voçmëri klientëve, pasaj nga mesin e antës dhe dheri në mëgjes, është duke të popaj ditë në kush. Gjarë është fillot në një nga lagjet periferike të Parisit, dhe në rrugën e qifutve, ku në kryet e rrugës është edhe dykjani një arabi, kështu e mërtohet, nëse në fakt a është një musliman, i Zoti Ibrahimi. Dhe në një prej këtyre familjeve qifute, e cila nuk ka marrë vajtje, për fat keq, prindrit janë të divorcuar, ka një djalë të vogël, që është Mojsiu, dhe që si rezultat i mungesës ngrohtësisë familjare, ai po merr një rrugë të shtrembër dhe një rrugë të keqe. Dhe pikërisht atë që ai nuk e kje në familje, ngrohtësinë, taktin, interesimin për të,
ai nuk e gjenë familie, por e gjenë të këtë dyqani këtit arabit, i cili e këthen pak nga pak me shumë tak në një rrugë të marrë dhe e bën një qenje shumë të vlefshme, e bën pasojshën e vetë dhe mas disa viteve kur edhe jati atë e braktis, jo për arsye fetare, jo, o për arsye një tragedie që i ka ndodhur që në luftën e dytë botërore, atëherë këtë djali kërkon Ibrahimit që ta vlerësoj dhe nga Mojsi kthehet në Muhammed, në Momo që njihet. Histori njerëzore, histori e thjesht, por me shumë moral branda, me shumë besim dhe me shumë respekt. Dhe baza është, kur njerëzit respektohen dhe kanë interesat për pashta, atëherët nuk ka absolutisht asnjë mundësi ose shkak që të lindin konflikte apo të lindin mosmarrveshje. Respekti reciprok, mi bazat të interesave, i ka bërë që përfaqësues të kulturave të ndryshëm, qoftë të krishterë, qoftë musliman, qoftë budist, qoftë hebre, dhe më thënë qifut, të gjenë marveshje dhe tjetojnë harmoni. Dhe mi këtë bazë duhet ndërtojnë, si thuash, edhe mbarvajtja, që formon edhe bazë në konfliktit me disë tyre, me disë pas Palestinës edhe Izraelit. Mi bazën e të logikës, mi bazën e interesit, po dhe të respektimit të njëri tjetër. Sigurisht. Zoti Kabashi, ju keni një karrierë të gjatë artistike, jeni tani më në dekadën e 5 të karrierës suaj. 40 e sa vjet ju keni drejt. Me shumë role të realizuara edhe në film, edhe në teatr, por viteve të fundit ju keni qenë shumë i suksesshëm në monodram, kemi fjalën për Sokratin, një shfaqje, një monodram jetë gjatë me shumë çmime në festivalin e Kairos dhe festivalit të tjera. Dy kanë qenë motivet. Motivi parë sepse kam gjykuar që arti në periudha transicionit të shoqërisë, si që shtu, dhe më dhe kjo pjesë e kombi tonë, edhe në Kosovë, po dhe në Shqipëri, ne akoma jemi me një transicion të jetë masë, të jetë të gjatë, arti duhet marrë përgjithësi. Dhe nuk duhet jetë vetëm si përfaqësor, vetëm tjetë si bavitës, apo kupton. Duhet marrë përgjegjësi shoqërore dhe të pasqyrojë ato ide apo ato mesazhe për cilat ka nevojë shoqëria. Bile tjetë edhe si pikë referimi, se ndërkohë që edhe politika me parlamentet e tyre, nga ndonjëherë thotë bardhë seze zbardhë, nga ndonjëherë kur edhe një pjesë për fatkeq e disa institucioneve janë shumë të politizuame, atëherë i takon artit që të thotë të vërtetën, përpiqet që të përqoj të publiku të vërtetat e problematikave reale që ka shoqëria. Dhe kam gjykuar që edhe në përmjet Sokratit, pra si që dhe përmanda dhe në përmjet Zotit Ibrahim dhe Lullet e Koranit, apo qofte edhe në përmjet poezive të ndryshme të autorëve tam, të them këtë të vërtetat. Ky është motivi parë. Dhe motivi dytë pasaj është që kam dashur të pasqyroj vetveten, sepse këto janë frut edhe i zgjedhjes sime. Të dyja vej për atë dhe Sokrati edhe Zotit Ibrahim dhe Lullet e Koranit nuk janë pjesë dramatike të mirë filta, janë pjesë letrare, ku unë i kam dramatizu si pas gjykimit tim për skenë dhe si pas problematikave që kam gjyku që ka shoqëria jonë. Dhe natyrisht, dua që edhe kur të dështoj artistikisht, të dështoj se ka që pata mundësi jonë, por me që arti teatror është i madhë dhe nga ndo njëherë një gjë nuk shkon mirë, po jo për fajtandin, po për faj se kanë dhe një rol gabuar, apo për fajt regjisë, apo të kolegve, apo të neglijensave të tjerve, të vjen keq nga ndonjëherë që nuk pasqyrohesh, përsa kështu ke monodrama, e din që merr frutet e asaj që ti ke arritur, ose nuk e arrin dot sepse nuk pate ti aftësinë për të komunikuar. Është një kalvar i vërtet, të jesh i vetëm për para spektatorit, për një orë sa është niveli, kjo tashmë pranohet edhe teorikisht, është niveli më i lartë, është një sfidë shumë e madhe për aktorin, një eksperiencë, kërkon një eksperiencë shumë të madhe, një sfidë shumë e jashtëzakonshme, po kur ja del, është një satisfaksion i jashtëzakonshëm. Po, na flisni pak për çmimet me që keni marrë, që keni fituar në shumë festivale me Sokratin, monodramën. Ka pasur shumë premiera në disa kryeqendra botërore.
Dhe ka qenë një gjatë. Kjo është një gjatë, sepse kur njeri ju fillon e fletë për vetë vetën, nuk është pjesë e seriositetit. Por në qofë se unë do të distansohem nga vetë vetëja, dhe do të shikoj që në përmjet Sokratit, është pasur mundësia për të pasqyruar këtë pjesë të kulturës shqiptare. Sigurisht. Dhe në disa vëndet të tjera, që nështë një pjesë e publikut s'kishin dëgjuar për vëndin tonë, dhe që më pak të dinin për kulturën e ti dhe për kulturën teatrore, atëherit do të kisha më kollaj duke distansuar vetë vetën. Shumë kam patur fatin që t'i japë qfaqe në Kiev, t'i japë qfaqe në Toronto, të Sokrati, në Paris, në Vienë, në të shkoj në Athinë, në Beograd, janë për herë të parë, sigurisht në kuadrin e një festivali europian, po ku për herë të parë shkonte një eksperiencë teatrore shqiptare për shkak të kompleksitetit. Kuptohet sepse eksperiencat serbe kanë qenë në festivalet tona si në Butrin, e kupton? Dhe pasaj edhe më tutje deri në Gjenevë, në sallën plenare të organizatës së Kombeve të Bashkuar, që për herë të parë shfaqesh në atë sallë të jashtëzakonshme dhe në pikpamjen estetike dhe në pikpamjen arkitekturore, ku merrin pjesë përfaqësues të 200 vendeve të botës, dhe të japë me subtitrimet në anglisht dhe në frëngjisht. Po të shkoj në Plovdiv, në Bulgari, ku për herë të parë shkon të eksperienca po përsëri teatrore. Dhe ajo që unë duhet në nënvizoj, nuk ishte vetëm vlerësimi i teatrit shqiptar. Unë jam një zëllënës në është ta modest. Unë kam përfaqësuar atë tradit që tashmë e kanë kryuar korifet e parardhës në mi si aktor, ashtu dhe regjisor, ashtu dhe dramaturg. Por duke qenë më e vogël dhe ka pas mundësi më tepër. Por të vlerësoj dhe të nënvizoj edhe një gjë, që shumë prej tyre, bile dhe kryetari i Kairos, ju e përmandet, i fese që më dha çmimin, dhe i thonë të këtë gju, unë dëgjova për rastin e ti për herë të parë, dhe e mora vesh fjalë, për vlerat të flasim, edhe në Kiev kjo gjë, është thënë dhe në disa vëndet të tjera, që gjuhën e kanë vlerësuar si një gjuhë shprese, si një gjuhë komunikuese dhe si një gjuhë melodiose. Dhe mua më ka ardhur shumë mirë, bile dikuaj kam thënë që kjo gjuhë që në gojën e politikanëve t'i ndonë shpesherë anakronike, cinike dhe agresive, në gjuhën e artit duke t'i ndonë shumë komunikuese, shumë e ambël, shumë paqësore dhe njëkohësi shumë e vlerëtë. Po, e folëm pak më parë për tranzicionin i cili për fatë të keshë po zgjatë shumë dhe në Shqipëri, por tani edhe në Kosovë. Duket se kultura dhe arti përgjithsi kanë mbetur në nënhijen e politikës për fatë keqë. Si është situata në Shqipëri, kur flasim për kulturën, për artin, për artistin, sa vlerësohet ai? Më lejon të njës me një diçka që ma kanë treguar me një gje që mua më ka bërë shumë përshtypje. Gjermania mas luftës dytë botërore doli e shkatruar. Dhe natyrisht buxhetet me që kishin qenë, me atë që u vendosën, kryesisht me bazën dhe financimit dhe të mështetës dhe nga vëndet e huje, qeveria Gjermane që ishe me minus zero, dhe me 10 fisha ose me 100 fisha poshtë. I vetëmi buxhet që qeveria Gjermane, flasin për qeverin tashmë me mendime demokratike dhe me mendime humaniste që u vendos fillmas luftës, të vetmin buxhet që nuk lëvizi dhe mbajti në kotat më të larte ishte buxheti për kulturën. Sepse ajo gjikonte që vetëm nëpërmjet kulturës, artit, pse jo edhe sportit, ndoshta edhe besimit fetar, një popull mund i injektohet besimi, mund t'i injektohet, po besimi nuk është gjë e vogël, mund t'i injektohet shpresa për të ardhmen, dhe mund të shpirti, dhe mund të motivohen për të sakrifikuar në atë periudhë tranzicioni, që për të gjithë popujt është shumë e vështirë, duke patur si busull të ardhmen më të mirë, një të ardhme të lulëshume për bresat që të vinë më mrapa, po një të ardhme të bazume mi bazat e koncepteve të demokracisë, dhe më thënë të respektimit të njëri tjetrit, edhe njëkohësisht të zhvillimit dhe të përsosjes së qenies njërësore me gjykime gjithmonë dhe sa më humanitare dhe sa më njërësore. Nësa për fatë keq, unë kam idenë që pushtetarët tanë, të cilët duhet të respektuar, sepse në fundit janë fruti zgjedhjeve të lira demokratike, nuk po e kuptojnë
që nuk shkohet në përmjet tundjes së shifrave ekonomike, apo elementeve të tjerë të cilet nuk mund të imponosh, nuk përbën ajo pasaportën e vërtet të vlerave të një kombi. Vlerët e një kombi pasqyrohen në përmjet artit, kulturës, sportit, dhe ne i kemi këto mundësi fitnete. Vokalet tona, balerina tona, si që njëkosisht, aktorët tanë, piktorët tanë, letrarët tanë, ku do që janë në përvandet e botës, e kanë pasqyru dhe e kanë ngritur, kanë të reguar që ne kemi nivele shpirtërore pa mand të tila që mund t'inkuadrohen me të tjerët. Edhe për fat të keq që ato nuk stimulohen, që kështu si që po kryon këtu në Kosovë dhe në Shqipëri, java të kulturave të franceze apo të vendeve të ndryshme. Dhe ne kemi mëse të domosdoshëm që artista tanë kualitativ, ne t'i pasqyrojmë në përbot, apo sportistët tanë kualitativ, që të japim një mash sa më real, dhe jo atë i mash jo real që ka bota dhe që për fatë keq kanë rezerva akoma ndaj aftësive apo mundësive tona për pasur një të veçan, për qenë një lule në buqetën e madhe të bashkimit e Europian. Si artisti e vlerësoni komunikimin kulturor sot midis Kosovës dhe Shqipërisë, a është në ato nivele që duhet jetë? Unë kam idejnë që edhe vetë pyetja nga ana juaj nën kupton atë që me cilën unë bashkohem. Ka shumë mundësi më të mëdha. Dhe unë kam idejnë që kjo bëhet mbi bazën e shpirtit dhe nuk bëhet mbi bazën e deklarimeve apo nën shkrimeve të dokumentave formale, të cilët mbeten formale po mbeten si fasadë. Unë kam knajsi të them, ne kemi patur një shambull, edhe pse djali ri nga Vlora, Bujaleshe, ka qenë ministri i kulturës në Shqipëri, dhe atëherët pa të marrë me gjithë homologun e ti këtu në Kosovë, pa të marrë një hof lëvizjet që duhet ishin, që nuk duhet të kenë pengesa dhe nuk duhet të kenë planifikime qeveritare. Tashmë ato mund të lëvizin lirshëm nga qytetin në qytet, jo mi bazën e kufive shtetërorë, po mi bazën e të folurit edhe të gjakut edhe të genit që është njëjt në të gjithë kombin shqiptar. Prandaj nuk duhet të parë si një flamur sa për të thënë ideologjik apo partijak. Por duhet të dhënë mundësi kjo gjë. Sigurisht këtu influencojnë edhe pakte, por jo të deklarumet, le të jenë shpirtërore, le të kuptohen që është pjesë e detyrimit të parë patriotik që duhet ketë çdo person politik i cili merr një post administrativ të caktuar, ekzekutiv të caktuar. Dhe ai duhet ta bëjë me shpirt të gjë. Dhe kur bëhet me shpirt, ajo do të ketë. Ka shumë artistë, ne për fat keq nuk i kemi njohur vlerat e kombit ton, të bashkombasve tan këtu në Kosovë. Sepse për të thënë të drejtën, shqiptarët e Kosovës, artistët kanë qenë shumë sensibël ndaj. Por ama duhet që ata t'i gërshëtojnë tashmë mundësit dhe ne t'i japim vepra të përpashta. Kjo do t'ishe më e mira të mirave. Dhe mos harrojmë, në qovë se kemi ndonjë armë me cilës ne jo imponum botës dhe kemi mbërritur shumë, ha? Deri këtu, arma kryesore nuk ka qenë as bomba atomike, as, po ka qenë gjuha. Kjo neve në mbajti dhe ky është argumenti kryesor që ata njerëz objektiv, shkencëtar objektiv, kanë gjykuar dhe kanë menduar që dalë se ne jemi zotët e shtëpisë në gjithë tërëvën e Ballkanit, se jemi vetë fakti që kemi një gjuhë krejtësisht të veçantë, tregon është dëshmia më e qartë dhe më e pakundërshtueshme që jemi zotët e shtëpisë të këtij vendi dhe kemi të drejtën dhe kanë detyrimin që na krijojnë kushte si gjithë të tjerë, pavarësisht se jemi pak, për të qenë në dignitetin tonë dhe në mundësi dhe aftësi tonë. Po, Zoti Kabashi, keni realizuar shumë role në film, teatr, ju kujtohet para përsisht sa mund tjetë ai numër? Fitnete, noshta me që dhe në të... Do shta është statistikë pak, për me gjitha të... Në teatr do t'jenë rreth 100 role. Kam i denjë që plus. Sigurisht gjithë pjesëmarit, nësa në film janë këtë 30.
Më erdhi jashtë zakonisht mjerkes fundit të gjova që këtë një stacion i fuqishëm kanadez apo amerikano-kanadez do të shfaqë të sfundi edhe një film kanadez, po që ka përmbajtjen të një familje shqiptare. Dhe ku unë kam pasur fatin zbashku me një aktore nga Flutrën. Me Flutrën nga Kosova, që të jemi pjesëmarrës në pozicionet babe-bi. Është një film me 6 seri që do të shfaqet tashmë nëpër këtë kanal televiziv për të gjithë Evropën, por që është rasti i parë ku për familjen shqiptare e kanë vështrime shumë pozitiv. Domethënë më vjen jashtëzakonisht mirë që edhe nipat, nipin dhe mbesën në film flasim, i kishin zgjedhur shumë të bukur dhe shumë të mirë edhe ato dy fëmijë, dhe plus që skenari është shkruar me dashamirësi, me dashuri për këtë familje, që në fund të fundit do të thotë gjithmonë kur beti ka është një sfidë e cila mund të mos realizohet me sukses, dhe shpeshherë zhgënjen ata që kërkojnë tokën e premtuar jashtë kufive të dhëut. Ky është mesazhi i filmit. Prandaj duhet kërkuar dhe duhet punuar që secili të kontribuojë për zhvillimin e kombit të tij, dhe atje edhe pse mund të ketë ilusion, do të jetë shumë më mirë se sa shpeshherë kompromiset që bëhen në përvandë të huaja. Po, ju jeni angazhuar në teatrin kombëtar, pra në Tiranë. Po, në teatrin kombëtar. Po, ashtu thatë edhe në Durrës jeni? Në Durrës unë jam formuar si aktor. Dhe më thanë, masi kam mbaruar Akademinë e Lartë të Arteve në vitin 1970, nga 71-shi kam filluar punë në teatrin e Durrësit, ku kam punuar vërtet për 20 e sa vjetë dhe kam punuar. Dhe më thanë, nuk jam kursyer, kam punuar dhe në teatrë, shpesher aktorët që dalin nga Akademia e Arteve kanë ca komplekse për të mosu aktivizuar dhe në varjete, apo që i themi në stratë. Jo, kam punuar dhe në stratë, kam praktikuar shumë të recituarit, po jo me pretendimin për të dalë dhe për t'i thënë poezit, jo, po për të pasuruar shpirtërisht vetë vetën, por pastaj kam parë që ishin të vlefshme një eksperiencë edhe për të tjerët. Me një fjalë kam punuar me të vërtetë, kam bërë prezantime, pastaj edhe në televizionin shqiptar, etj. Dhe kam punuar me të vërtetë rreth 20 e sa vjet në teatrin e Durrësit, dhe pastaj kam filluar punë, kam punuar për disa vite në radio televizionin shqiptar, kam dhënë mësim në Akademinë e Arteve, në teatrin kombëtar nga 2002-shi dhe deri në ditët e sotme, ku jam në finale, dhe natyrisht do të largohem për të dalë në pension dhe për të luajtur vendin një të riu apo të re, i cila normalisht do të na superojnë dhe do të çojnë artin edhe interpretativ edhe teatror më lart se sa që kemi qenë. Por besoj pavarësisht kësaj, pavarësisht nga mosha apo pensioni, ju do të vazhdoni të jeni aktiv? Por aq sa kohë sa do ta shikoj që spektatori do të më mirë pres. Nuk do të kursem dhe përderisa edhe mundësitë fizike do të më lejojnë. Po. Na thoni çfarë kënaqësie shpirtërore ju sjell, ju ka sjell ky profesion, pra e artit. Artit. Mund duket se jemi të privilegjuar. Vërtet po. Në gjirin e popullit, në profesionet ndryshme ka artist. Artist, unë e konsideroj si sinonimi fjales krijues. Dhe ka krijues në fushat ndryshme të tjerë shumë, por specifika profesionit. Nuk e lejon që të jenë të njojtur. Bile disa janë edhe si herojt e eshtur, kanë bërë gjëra të mëdha, por specifika të profesion. Nërsa neve, ky profesion në ka dhënë kënaqësinë e jashtëzakonshme që kur bëjmë një gjë të mirë, të meritojmë ose jo të meritojnë, po të vjelim dashamirësinë dhe respektin e një populli. Kështu që mua më duket se jemi borxhli kësaj dashamirësie. Prandaj dhe duhet punoj që ta justifikoj sa do pak atë super, atë mbi që na ka dhënë publiku me dashamirësinë e tyre, me respektin e tyre, me duartrokitjet e tyre, me faktin që të kujtojnë batuta këtu, me faktin që diku atje ju e keni provuar edhe vetë njerëzit të çmojnë edhe të vlerësojnë. Jemi të privilegjuar. Më ka dhënë të pamata kënaqësi zonë. Që të gjithë qenjet njerëzore i kanë edhe energji pozitive, problemi është kush kultivohet më tepër. Brenda nesh është edhe mira dhe keqja. Kush kultivohet më tepër? Ky profesion dhe njerëzit tek ne kanë kultivuar dhe kanë motivuar këtë pjesën e mirë. Këto energji pozitive që vërtet janë shumë të vlefshme dhe domethënë është një pasuri e madhe, nëse pasuria më shumë herë më e madhe se sa pasuria financiare,
e kupton, edhe për fat keq ne këtë kemi harruar se nga ndonjëherë duke rëndur mas pasuris materiale, financiare, kemi harruar dhe kemi kompromituar vetveten. E kupton, dhe janë të shumë të rastat në këto periudha transicioni. Korrupsioni tu ka e ka bazën. Kë tendenca për përfituar atë që nuk të takon, për të shkelur mbi tjetërët, mbi të vërtetën, mbi ligjin dhe për të marrë dhe duke shëmtuar vetveten, duke e deformuar vetveten. Ndërsa arti dhe kultura dhe besimi fetar, duhet të nënvizhoj dhe kontributin e besimit fetar, me gjithëson vetë nuk jam praktikan, kuptoni? Po me gjitha të, besoni. I kam zili ata të cilët besojnë. Nuk ka rëndësi se ku, sepse në fund fundit të gjithë besojnë në njëtin sot. Po. Por ama janë të pasur shumë, sepse feja kultivon moralin të kënjërësit. Dhe nuk mund të ndortohet dot kur një shoqëri demokratike që nuk i ka, dhe një shoqëri moderne që nuk i ka themelet në moral. Nuk duhet ndërtohet mi bazën e frikës ligjit, po mi bazën e përgjegjësisë morale. Këte një duhet të kultivojnë. Prandaj, nësa dolem të akman, pa kjo është përgjigje sakte e pyetjes që ju më thoni, pse duhet financuar? Sepse ne duke kultivuar ose duke financuar artin dhe kulturën, ne hedhim kultivojmë themelet e demokracisë. Dhe atëherë shoqëria do të jetë jo vetëm që të mos bëjmë, po të jemi aktiv dhe kur dikush tjetër e bën. Më kam dëgjuar shpesh herë që thonin disa bashkëdhetar tanë që Zvicra është mbushur me spion. Nuk mund të bësh një çes të keq se për një herë kërce telefonit dhe lajmëron. Jo, ata janë njerëz të përgjegjshëm. Ata janë njerëz të moralshëm. Prandaj kanë ndërtuar atë shoqëri që ne duhet i përulem e t'i falem dhe 100.000 herë, se me mira familje nga pashkatetarët tanë kanë siguruar jetën aty, sigurisht dhe ata kontribojnë familje të qenë, dhe më dhënë, me kapacitetet. Po këshu ndërto, për ne duhet jemi përgjegjë, dhe jo ta lejmë gjithka ke friga, ke ligji. Prandaj dhe arti dhe kultura dhe besimi duhet në kultivuar. Po, keni realizuar shumë role gjithë këtyre viteve. Ju kam betur ndo një rol ndoshta peng apo diçka e pa realizuar të vite apo është në planet tuaja diçka që keni dashur të realizoni gjithë këto vite ndoshta në një projekt të ardhshëm? Kam e din që më ka rëshqitur, nuk e realizoj të të më. Po e që e vetën fatlum që i pak të në realizova Sokratin. Dhe më dhenë, së bashku me Sokratin, unë kam patur edhe një personaj tjetër, ishi litakon të manë litërsis franceze. Cyrano de Bergerac nga Edmond de Rostand është një komedie përbotshme e cila ka një personaj fisnik të rënë nga vaktin pikpamjen ekonomike, po një fisnik në shpirt i cili të gjithë energjit e tia të pa logaritshme që me cilin e kam brujtur i mali zot, po kultura, po preardhja tia, po gjeni ti, ai i haqon për në sensin e mirë, për bamirësi, dhe ish gati t'jap edhe jetën për të bërë të lumtur dike. Dhe më dhënë, është një mëshirim i sakrificës me motivin e të smirës. Dhe më duket se ka nevoj shoqëria jonë, është vënë të gjitha gjuhët e botës, francesht, amerikanët mund të kënë gjiruar 4-5 filma me Cyrano de Bergeracun. Është vënë pjesë teatrore, naturisht, e shumë kohë, dhe unë kisha shumë dëshirë për këto motive, kuptohet, si që ta, që të shikon të dhe dritat e skenës në teatrin e Tiranës, apo pse jo, edhe të këtu në Prishtinë, apo ku do tjetë. Mirë po nuk arrita do të imponohem, pa tasi edhe një regjizor, ma si kemë së bashku, kam kemë në Kairo edhe njëherë si iftuar special, duke marrë një medalje ari për eksperiencen. Kuptohet, Kairoja dhe Egjipti ka një debolesë të madhe për ne shqiptarët, sepse ka patur në krye një dinasti për 150 vjetësh mbretëri shqiptar, të Mehmet Ali Pashës deri ke Faruku në vitin 1952 ka qenë dinastia. Kështu që ato edhe pse mora çmimin e parë, mëftuan edhe pastaj si. Dhe aty patamon një regjisor francez për të parë mundësinë e realizimit të kësaj vepre në Tiranë. Nuk arrita të çajnë për këto digastere, do të dhe nuk bëhet. Megjithatë, nuk është të thënë që të gjitha ti i realizojnë fitnet e kufon. Me gjitha të, arti mbetet një ëndër e realizuar, më thëtë profesioni juaj, një profesion shumë i bukur, dhe sigurisht të jeshtë artist, është privilegj. Krejt në fond,
A keni thonë diçka për të cilën nuk folëm, diçka për publikun i cili na ndjek? Unë dua t'i them këto fjalë bashkëdojtarëve tanë. Si thuash, atë përgjegjësinë time, jo vetëm njërësore, genetike si shqiptar, po edhe përgjegjësinë time pak edhe më specifike dhe si pasardhës i një emigranti gjakovar, që shkoi në Shqipëri për të mësuar gjuhën shqipe, që në moshën 13 vjeçë, sepse ky ishte amaneti i atit, që ja kishin vrarë sërbët, dhe që ai nuk arriti ta shikoi, dhe flitet për babain tim, për Musain, i cili nuk arriti ta gësoi vendlindjen e tij, Jakovën për sjalli, dhe erdhi për të vdekur, dhe tashmë ka lënë, është varri i tij në Jakov, na ka lënë dhe një speranse për të na kujtuar përgjegjësinë që kemi. Unë e kam shprehur nëpërmjet poemës kosovare të një meshtri të madh letrave shqipe si Çeshmi Trushkuteli. E kam recituar me qindra herë dhe me gjithë shpirt. Por ajo të mos harrojmë, ajo vepër, kurrë vepër e tij, e cila përmban 5 këngë, dhe cila konsumohet në 8-9 minuta, ka dhe një pasazh të fundit shumë optimist që thotë që tashmë duhet ta ndërtojmë vendin dhe bashkimin tonë në një komb siç jemi, kupton? Mi bazën e dijes, mi bazën e tolerancës, mi bazën e përkushtimit. Dhe këto duhet të jenë mesazhet të cilët kanë filluar që nga rilindasit tanë dhe deri më sot, të heqim dorë nga përçarjet, të heqim dorë nga konfliktualitetit, të cilat historikisht na kanë sjell vetëm dëme. Të kuptojmë atë frazën e famshme, të dhimbshme, të Fejk Konicës që thotë, e keqja më e madhe historikisht Shqipërisë ka ardhur nga shqiptarët. Ta marrim vetëm, ta njohim vetëm si diagnozë, por ta luftojmë mbi bazat e tolerancës, e bashkëpunimit dhe të evidentimit të të njerëzve të zgjuar, të njerëzve të ndershëm dhe të njerëzve të aftë. Kemi mbërritur shumë, por i kemi të gjitha shanset për të qenë në ëndrrën e rilindasve tanë. Atëherë mos e humbim këtë shans. Mos e humbim këtë shans, po të luftojmë mbi bazën e dijes edhe të kulturës. Për të mbërritur atë që na takon për ta mbërritur.